Përshëndetje nxënës. Sot së bashku me mësuesen do të trajtojmë temën mësimore: fjalitë e përbëra me nënrenditje, mënyrore dhe rrjedhimore. Do të njihemi me fjalinë me pjesë të nënrenditur mënyrore. Në fjalitë me pjesë të nënrenditur mënyrore, pjesa e varur apo pjesa e nënrenditur tregon mënyrën se si kryhet veprimi apo paraqiten faktet në pjesën kryesore. Ta duam këtë skuadër siç e kanë dashur prindrit tan. Siç e kanë dashur prindrit tan është një fjali me pjesë të nënrenditur mënyrore. Kjo është një fjali e përbër, ku dallojmë pjesën kryesore, ta duam këtë skuadër, e cila drejton pjesën e varur apo pjesën e nënrenditur, siç e ka dashur prindrit tan. Si mjet lidhës në këtë rast, shërben lidhëza nënrenditse mënyrore siç. Pra, mes tyre vendosin marrëdhënie rrethanore mënyre. Duhet të kemi parasysh që pjesa e nënrenditur mënyrore luan të njëjtin rol që luan rrethanori në fjalinë e thjeshtë. Fjalia me pjesë të nënrenditur rrjedhimore. Në fjalit me pjesë të nënrenditur rrjedhimore, shprehet marrëdhënia mes faktit angjarjes të shprehur nga fjalia në pjesën kryesore dhe përfundimit logjik të saj të shprehur në fjalin e varur. Trafiku ishte i rënduar, ndaj mbëritëm me shumë vones. Si mjet lidhës për këtë fjali, shërben lidhëza nënrenditse rrjedhimore ndaj. Krasaj, si mjet e lidhëse, pra veç lidhëzës nënrenditse rrjedhimore ndaj, shërben edhe lidhëza të tjera si që janë sa, sa që, aq sa, që, kështu që e të tjerë. Rashi si asnjëherë më parë, aq sa ura u përpi nga shtrati i lumit. Pra këtu kemi të përdorur lidhëzën nënrenditse rrjedhimore aq sa. Biletat ishin shitur të gjitha, kështu që na u desh të ktheshim duar bosh. Në këtë rast kemi të përdorur shprehjen lidhëzore, e cila është një shprehje lidhëzore mënyrore. Fjalia e varur rrjedhimore vendoset pas fjalis kryesore dhe ajo ndahet gjithmon me presje. Kalojmë në disa ushtrime që lidhen me njërit që sa po shpjeguam në lidhje me fjalin me pjesë të nënrenditur mënyrore dhe rrjedhimore. Plotësoni shembujt e më poshtëm me nga një pjesë të varur mënyrore. Ne kemi dhënë vetëm njërën pjesë të fjalis, ju do të plotësoni me pjesën tjetër. Si të jetë fara. E plotësojmë këtë fjali së bashku. Është mirë që njeriu të sillet. Si të sillet? Pra, duhet të japim përgjigje kësaj pyetjeje. Këtu kafshët trajtohen, si trajtohen? Pra, në mënyrë që ju të plotësoni fjalit, mund të vendosni me mend pyetjen si. Dhe era frynte. Si frynte era? Japim disa përgjigje sugjeruese në lidhje me fjalit që sapo lexuam. Ju mund t'i jepni përgjigje të tjera. Si të jetë fara, ashtu do të dalë bima. Është mirë që njeriu të sillet, siç do të dëshironte të silleshin të tjerët me ta. Këtu, kafshët trajtohen si të jenë pjesëtar të familjes. Dhe fjalia e fundit, era frynte si të ishte tërbuar. Vazhdojmë me punimin e ushtrimeve që lidhen me fjalitë e përbëra me pjesë të nënrenditur rrjedhimore. Formoni fjalitë të përbëra me pjesë të nënrenditur rrjedhimore, duke bashkuar dy fjalitë thjeshta. Era ishte shumë e fortë, ajo përmbysi vazot e luleve. Pra, secili prej jush të formoj nga një fjali me pjesë të nënrenditur rrjedhimore, duke bashkuar këto dy fjalitë thjeshta. Ky ishte një argument i fortë. Luani nuk do të kundërshtonte më. Edhe këtu do të bashkojmë dy fjalitë thjeshta në një fjali të përbërë. Drita ishte e dobët, rruga nuk dukej. Përpiquni të formoni me fjalitë thjeshta një fjali të përbër me pjesë të nënrenditur rrjedhimore. Mësuesja po prezanton përgjigjet e fjalive që sapo lexua. Era ishte shumë e fortë, saqë kishte përmbysur vazot e luleve. Ky ishte një argument aq i fortë, aq sa Luani nuk do të kundërshtonte më. Dhe fjalia e fundit, drita ishte aq e dobët sa rruga nuk dukej. Pra, bashkuam dy fjalit e thjeshta në një fjali me pjesë të nënrenditur rrjedhimore. Kalojmë tek
detyra e shtëpisë. Lidhur me njohuritë që sapo trajtuam fjalia me pjesën nënrenditur, mënyrore dhe rrjedhimore, ju do të hartoni një tekst të shkurtër kur fjalitë të shprehin marrëdhënie mënyrore dhe rrjedhimore. Analizoni fjalitë, pjesët e tyre përbërëse dhe mjetin lidhës. Ju uroj të gjithve suksese në realizimin e detyrës së shtëpisë dhe ushtrimeve që gjenden në për tekstet tuaja. Faleminderit për vëmendjen. Miru takofshim në orën e ardhshme.